kjo është fatkeqësia e njerëzve, sepse po vazhdojnë të kërkojnë gjërat më bazike. Të kërkosh sot pas 34 viteve demokraci, të kërkosh ujë, të kërkosh drita, të kërkosh rrugë, të kërkosh një shkollë ku do të mësojnë fëmijët e tyre, të kërkosh që spitali të funksionojë, të ketë ilaçe, të ketë mjek të përgjegjshëm, të ketë mjaftueshëm infermier. Janë gjërat më bazike. Është fatkeqësi e madhe në fakt që pas 30 e kusur vitesh ne përballemi me të njëjtat kërkesa njerëzish. Kështu që ne po vazhdojmë ta bëjmë fushatën të qetë, duke tërhequr vëmendjen e tyre pikërisht tek ato çfarë nuk kanë funksionuar, sidomos në këto 12 vitet e fundit, dhe gjërat që nuk kanë funksionuar janë tashmë të ditura, sepse ato që nuk funksionojnë në qarkun e Lezhës, patjetër janë pak a shumë të njëjta me qarkun e Shkodrës, me qarkun e Beratit, sepse nuk funksionon shkolla në asnjë vend. Nuk ka se si të funksionojë në Lezhë, nuk funksionon spitali në asnjë vend, nuk ka ilaçe në Tiranë, nuk ka se si të ketë në Lezhë, infrastruktura rrugore lën për të dëshiruar. Shpopullimi është një problem që e prek Shqipërinë, është në çdo cep të saj. Të mendosh largimin e 1.100.000 banorëve dhe po ta ndash në vite, thotë që të largohen rreth 40.000 banorë në vit. Të largohen 40.000 banorë në vit, 40.000 banorë ka qyteti Lezhës. Do të thotë që të boshatiset një qytet mrena një vitit.